Spitali Amerikan 2 vjen më pranë qytetarve me departamentin e kirurgjisë së përgjithshme, me mjek me eksperiencë brenda dhe jashtë vendit. Doktoresh Etlira Rahovica, kirurge pranë Spitalit Amerikan 2, shprehet se në këtë spital një vëmendje të veçantë i kushtohet kirurgjisë së gjirit dhe trajtimeve të saj. Ne këtu diagnostikojmë me të gjitha format, me ekografi, mamografi, qoftë edhe me biopsi, të gjitha patologjitë benigne ose malinje të gjirit. Bëjmë trajtimin kirurgjikal të këtyre patologjive, duke filluar nga trajtimet kirurgjikale minimaliste deri te ato akoma më radikale. Ofrojmë gjithashtu dhe shërbimin e trajtimit post-kirurgjikal të pacientëve me shërbimin e kimioterapisë, të radioterapisë dhe gjitha shërbimet e nevojshme që janë në dispozicion në këtë spital nga ky shërbim. Edhe kirurgu grek me eksperiencë ndërkombëtare, doktor Sakedariu, tregon se në Spitalin Amerikan 2, pacientët marrin trajtim të specializuar dhe bashkohor, njësoj si jashtë vendit. Kam ardhur të punoj tek Spitali Amerikan 2 pas 4 vitesh pune tek Spitali Hygeja. Spitali Amerikan 2 është një spital me një staf të mirë organizuar, ofron të gjitha shërbimet mjekësore dhe me kushte mjaft bashkohore. Unë jam kirurg i përgjithshëm pranë Spitalit Amerikan 2 dhe kryesisht merrem me kirurgjinë e gjëndrave endokrine dhe ato tiroide. Mendoj që pacientët duhet të kenë besim tek stafi i Spitalit Amerikan 2, pasi me të vërtetë është një spital i mirë dhe ofron trajtim me metodat më bashkohore për çdo pacient. Departamenti kirurgjisë në Spitalin Amerikan 2 ofron shërbime mjekësore të cilësisë më të lartë për trajtimin e gjendrave endokrine, tiroide, po ashtu edhe patologjitë e gjirit.